Drejtuesi politik i PD në Qagun Shkodër Helidon Bushati vjen takimet me qytetarët në kuadër të zgjedhjeve të 25 prillit. Bushati bashkëbisedoi me një qytetar në zonën e Gjuhadolit për kushte veshti ekonomike dhe emigrimin. Si ka qenë puna? Krye emigrimin me shku për një jetë. Arritë shumë numri emigracioni, do kjo zonë, të e? Këtë më tanë të një. Të e qytetori vjetër, këtë dhe din. Ne përshohim bashkë, përshohim, i të janë dy vete unë, i të s'ka hiqë. Një e apartamenti ma dhe përdak me familje komplet shpija bashkë. Tonë e shpija male e male? Tonë e shpija male 4 vete. Shpopullimi është bërë një plak shumë e male për Shkodrën e për Shqipni. Për një atë profesor me datë 25 prill, duhet që Edi Rama me ikë që ka pru kështë popullim, edhe unë që me du, fitu Shqipnia si, edhe mu kësy, si, mu kësy linia e mu kësy qytetaria, profesor. Me Partinë Demokratike fitojnë gjithë familjet shqiptare, rritet mirëqenja për gjithë familjet shqiptare. Por kjo nuk mund të nollin me Edi Ramin, sepse mas 8 vjetëve në përkamje, mas 8 vjetëve që në vend numëro, nuk mundet Shqipnia me ecë përpara me Edi Ramin. Unë kam kenë me Edi Ramin, pra ta shë u kuptu kjo punë. Unë kam pas dy testat Parti Socialiste, me Fatosnanën, pre Fatosnanën, me Edi Ramin. Po me 25 prill, që du të bëta? Jo, nuk jam ma. E kam kuptu që ata më kanë marrë për interesat veta. Bushati u shprej bindur se me fitore në PD-s, Shqipëria do ndryshoj pas 25 prillit.